Dhe zonë edhe zotri ju flasë drejt për drejt nga studio infomagazines këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe jam bashkë me ju gjatë 60 minuta në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Kadri Veseli zyrtarizon kandidaturën për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës. Ai tha se synon të rrit partinë për të shënuar fitore të reja. Kandidatura e Veselit debatohet sot në studion e infomagazines me Dardan Islamin dhe Bajrush Morinën. Ministrat e Gjermanisë dhe Francës të ngarkuar me çështjet evropiane janë duke qëndruar për një vizitë në Kosovë. Ata thanë se qeveritë e Berlin e Paris janë përkrahase të kosovarëve në rrugën e liberalizimit vizave. Kryeministri i vendit Isa Mustafa ka ripërsëritur se dëshiron që opozita të kthehet kuvend, sipas tij është e rëndësishme që në parlament të debatohet për të mirën e vendit. Të komente Mustafa i bëri gjatë qëndrimit në hanin e Elesit. E bëri edhe zyrtare, Kadri Veseli është kandidat për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës. Këtë gjë e bëri nga selia e PDK-s, ku premtoi rritje dhe fitore të reja për Partinë Demokratike të Kosovës, duke falendëruar kështu edhe paraardhësin e tij Hashim Thaqin. E ndjekim bashkë. Doli në konferencë për të formalizuar synimin e tij. Kadri Veseli nga selia e Partisë Demokratike të Kosovës e shpalli kandidaturën për kryetar të ardhshëm të PDK-s. Unë shpall kandidaturën time për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës. E për këtë detyrë, Veseli u shfaq i bindur se ka cilësitë e duhura. Tani më mendoj se kam mjaftueshëm përvojë, kapacitete dhe energji për të qenë kryetar i partisë. Pasi falendroi kryetarin e partisë Hashim Thaqin, Veseli tha se marrëdhjen e tij në krye të këtij subjekti politik, PDK-s, do t'i shtohen sukseset. Spari, do të vazhdojmë me ngritjen e Partisë Demokratike të Kosovës si partia më e madhe në vend. Dhe kjo është më e rëndësishme. Unë synoj jo vetëm të i ruaj sukseset e deri tashme të Partisë Demokratike të Kosovës, por edhe t'i shtoj ato. Në këtë konferencë që organizua të premten pasdite, Veseli tha se do të kujdeset që PDK-n ta bëjë më të fortë në skenën ndërkombëtare. Për këtë kam synim që në të ardhmen e afërt të punoj veçanërisht në artësimin e Partisë Demokratike të Kosovës në familjen e madhe të partive të djata popullore. Veçantarësimi të partisë më të madhe në vend në ato gjatësiste të Evropës, Kadri Veseli ka në plan që si kryetari i PDK-s të ndihmojë në antarësimin e Kosovës në organizatat evropiane. Ai paralajmëroi të vizitojë degjet e PDK-s në gjithë vendin para konventit së partisë që pritet të mbahet me 7 maj. Madje pretendenti për kryetar të PDK-s tha se do të jetë shumë i hapur me mediat, ndonse në fund të konferencës nuk u pasi i tillë. Para konventës Veseli do ketë edhe shumë punë të tjera, një nga ato do tjetë edhe një takim me kryesisë së kuvendit të Kosovës. Pra kryesia do të mblidhet të hënën, ku në rendite ka 14 pika. Parlamenti nuk është mbledhur që nga ceremonia e betimit të presidentit të ri të Kosovës Hashim Thaqi, që u mbajt më 7 prill. E kryeministri i vendit Isa Mustafa ka ripërsëritur se dëshiron që opozita të kthehet në parlamentin e Kosovës, sipas tij është e rëndësishme që në parlament të debatohet për të mirën e vendit. E këto komente i bëri gjatë vizitës që bëri sot në hanin e Elezit e kreu i ekzekutivit kosovar, atje foli edhe për çështjen e liberalizimit vizave, me çfarë theksoi se institucionet e vendit po punojnë rreth këtij procesi dhe sipas Mustafas pritet një vendim politik, në fakt që kosovarët të udhtojnë shlirshëm në për Evropë. Kur jemi tek liberalizimi i vizave, janë ministrat e Gjermanisë dhe Francës të ngarkuar me çështjet evropiane, të cilët kanë qëndruar sot në Prishtinë. Ata thanë se qeveritë në Berlin e Paris janë përkrahase të kosovarëve në rrugën e liberalizimit të vizave. Detajet ndjekim nga kronika në vazhdim. Bashkimi Evropian nuk është i plot pa Kosovën. Kështu tha ministri gjerman i shtetit për Evropë në një takim me ministrin e integrimeve evropiane. Megjithatë, ai ka vlerësuar lart punën e ekzekutivit në përmbushjen e kritereve për liberalizimin e vizave. EU integration is a demanding journey.
Pjesëmarrja e Kosovës si e barabartë në shenjat në nisma rajonale tregon qartë për interesimin tonë për këtë gjë. Ne do të qëndrojmë me ju kur punoni dhe afroni vendin tuaj KBE-a. E dim që me padurim e pritni liberalizimin e vizave dhe ndjenjen e izolimit, sidomos për të rinjët. Ndërkaq mysafiri tjetër që ishte ministri francez i shtetit për çështjet të Evropës, foli për të ardhmen e shteteve të Ballkanit në Bashkimin Evropian. Po ashtu përmendi rastin e bashkëpunimit mes Francës e Gjermanisë si dy shtete me probleme mes vete dikur, si shembull i mirë për Kosovën dhe Serbinë. Kemi shumë projekte për të mbështetur pajtimin me Serbisë dhe Kosovës dhe të gjitha shteteve të Ballkanit Perëndimor. Samiti i shteteve të këtij regioni është shumë i rëndësishëm për shumë tema të cilat do të diskutohen aty. Ka disa çështje kryesore që do të diskutohen në Paris, si identifikimi i listave të projekteve infrastrukturore dhe progresi në zbatimin e masave të buta për të larguar barierat tregtare mes vendeve. E ministri i integrimeve evropiane çmoi ndihmën e madhe të dhënë nga dy shtetet mike në rrugtimin e Kosovës deri më sot. Si dy shtete anëtare themeluese të Bashkimit Evropian dhe promovuese të vlera evropiane, Gjermania dhe Franca përfaqësojnë shembullin e përsosur se si duhet ka përcjell problemet e së kaluarës dhe si duhet e vidur drejt një të ardhme të përbashkët. Në këtë konferencë për media, mysafirët shprehen shqetësimin për dhunën e përdorur në kuvendin e Kosovës dhe gazin lotësjellës në inaugurimin e presidentit Hashim Thaçi. Për raportet shqiptaro-sërbe u diskutua në një konferencë ku morën pjesë shqiptar, por edhe sërb të Kosovës dhe ku diskutuan për problemet politike që i kanë dy vendet, të fokusuar mbi Kosovën pra dhe Serbinë. Ndjekim vazhdim se çfarë u thatë dhe cilat ishin mesazhet kryesore. Tema se çfarë është Ballkani dhe çfarë flitet për të mblodhi në një tryezë panelist nga Serbia, Kosova e Maqedonia. Diskutimi i organizuar të premte në Prishtinë paraqiti më së shumti problemet e popujve ballkanas. Në këtë plan, fokusi më i madh ishte te marrëdhëniet e rënduara mes Kosovës e Serbisë. Por më tepër u dhanë edhe arsyet pse ende këto dy vende nuk arrin të normalizojnë raportet në mesvete. Nuk mundën me u normalizu marrëdhëniet mes shqiptarëve dhe serbëve. Kur thon mes shqiptarëve dhe serbëve, kam fjalën mes shqiptarëve të Kosovës dhe serbëve dhe Serbisë si shtet. Përderisa palë në këto negociata janë njerëz që kanë interesa kriminale, janë njerëz të përfshijnë në aktivitete kriminale gjatë mëndetave, gjatë luftës në Kosovë ndoshta edhe mas saj. Qysh e thotë edhe Einsteini, you cannot solve a problem with the same mind that created it. Nuk mundesh me zgjidh një problem me të njëjtën mendje që e ka krijuar. Është problem me i normalizu raportet me fuqisin e daqisin në një anë dhe me fasin dhe veselin në anën tjetër. E fakti që në këtë takim u fol shumë për Kosovën e Serbinë, nuk po i pëlqen panelistit serb nga Gjilani. Në këtë tryezë, kolegët e mi kosovar më ftuan për të diskutuar rreth popujve e problemeve të Ballkanit në përgjithësi, e jo vetëm për marrëdhëniet e tensionuara Kosovë-Serbi. Prandaj jam shumë i zgënjur. Për këtë temë dua të flas si njeri e si artist, për më tepër që unë jam serb i lindur në Kosovë dhe dua shumë këtë vend. Megjithatë, në këtë tryezë u adresuan edhe kritika të tjera për popujt ballkanas. Është kompleksit jemi të pëlqyer nga të tjerët, që kanë gjithë Ballkanës. Dashin edhe këtu folet, ne do të bëjmë shtet të pranuar nga Evropa, ne do të bëjmë ligj që do e pranojë Evropa. Do me thënë, ne harrojmë, a jemi të pëlqyer nga tanët, a jemi nga vetvetja. Ne duam të jemi të pëlqyer nga të tjerët. Kjo tryezë është e dyta me radhë në vazhdimsinë e projektit Pik Takimi, të cilën e realizon magazina javore Vreme, me përkrahjen e Fondacionit për Shoqëri të Hapur. Vazhdojmë tutje me informacione të tjera. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa thotë sot se dita e turqëve nuk është vetëm festë e këtij komuniteti, por e gjithë qytetarëve të Kosovës. Kjo sipas tij e bën Kosovën një vend multietnik. Kryeministri Mustafa këto deklarata i ka dhënë në konferencën ceremoniale me rastin e festimit të ditës së turqëve në Kosovë, organizuar nga Zyra për çështjet e komuniteteve në qeverinë e Kosovës. Ministri i Administratës Publike Mahir Jakxhillar tha se turqit e Kosovës e shënojnë ditën e tyre bashkë me pavarësinë e Kosovës, pasi po të mos ishte Kosova e pavarur, nuk do të mund të kremtohej as kjo ditë. Ndrojmë temë të informacionit, policia e Kosovës ka arrestuar Valdet Berishën, zyrtar në komunën e Klinës, për shkak se dyshohet se ka keq përdorur pozitën zyrtare
Pas një hetimi që ka zhvilluar policia, ajo është pezulluar për një periudhë 3 mujore. Gjithashtu burimet Klan Kosovës bëjnë me dije se policia ka arrestuar edhe Muhamet Gashin, shefi gjendjes civile, po ashtu në komunën e Klinës. Edhe 9 personat të tjerë u arrestuan të njëjtën për organizim të skemave piramidale, bigjozit dhe krimit të organizuar. Operacioni policor është realizuar në bashkëpunim me doganën e Kosovës dhe ATK-n, ku janë kontrolluar 21 lokacione në rajonet e Prishtinës, Pejës, Gjakovës, Gjilanit dhe Ferizajt. Gjatë këtij operacioni u sekuestruan si prova materiale 2 armë zjarri, 9 fishek, aparate të lojrave të fatit, dokumente, kompjuter dhe rreth 10.000 euro cash. Ish ushtari i ushtrisë lindtare të Kosovës, 37 vjeçar me iniciale BC, është gjetur i vdekur mbrëm në Drenas. Policia bën ditur se rasti është cilësuar si vrasje dhe trupi i pajeti viktimës është dërguar për obduksion. Sipas policisë, hetuesit policor po ndërmarrin veprimet e duhura operative hetimore për të zbuluar identitetin dhe vendodhjen e të dyshuarve. Policia ka zgjeruar rrethin e hetimit duke intervistuar një numër personash në cilësi të dëshmitarëve apo të tjerë në përpjekje për të ndriçuar dhe sqaruar gjitha rrethanat që kanë të bëjnë me rastin, thuhet më tej në njoftim. Familjarët e të ndjerit i kanë thënë Klan Kosovës se akoma nuk dinë asgjë rreth rastit, përposa asaj që është kuptuar në media dhe se ai ka jetuar në fushë Kosovë e jo në Drenas, ku është gjetur i vrarë. Në vazhdim do flasim për kulturë, sonte do të bëhet hapja një ngjarje kulturore me peshë në Prishtinë. Nga ora 20 do të fillojë Prishtina International Festival në sheshin Zahir Pajaziti, i cili do të jetë i hapur për çdo qytetar deri më 29 prill. Sa do zgjas festivali, do shfaqen mbi 70 premierat filmave më të ri. Përveç filmave gjatë këtyre ditëve do të ketë edhe aktivitetet të tjera nga fusha e kinematografisë në festivalin që njihet ndryshe si Prifest. Gjithashtu organizatorët kanë bërë me dije se gjatë kësaj kohe në Prishtinë do të qëndrojnë edhe kineastë botror. Sponzori i këtij aktiviteti është edhe Klan Kosova, që nga sot deri në përmbyllje të këtij festivali edhe do të njoftoj për gjitha rrjedhat e Prishtina International Film Festival. Do shkëputemi nga rrjedha e informacionit ditor për të paralajmëruar edhe një herë debatin e sotëm në studio. Pas pak do jem bashkë me zotin Bajrush Morina, analist politik dhe themelues i portalit Bota Press, dhe opinionistin Dardan Islami, me fokus të veçantë mbi zyrtarizimin e kandidaturës për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës, të Kadri Veselit. Natyrisht pikat më të forta dhe më të dobta të tij, por do flasim në përgjithësi për demokratizimin e subjekte politike në Kosovë. Pas pak, pas spoteve publicitare. Mirëserdhët të njerë, jemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës. Në fokus kandidatura e Kadri Veselit për kryetar të ardhshëm të Partisë Demokratike të Kosovës. Një gjë të tillë bëri sot pas dite nëpërmjet një konferencë për media, ku ka shpalosur pikat më të rëndësishme që ai synon t'i realizojë derisa të jetë në krye të Partisë Demokratike të Kosovës, për cilën ka kërkuar mbështetjen e antarëve ose mbështetjen e zyrtarëve të Partisë Demokratike të Kosovës para konventës së 7 majit. Rikujtojmë edhe një herë se vetë Veseli ka kërkuar që mos jeti vetmi ai që do kandidojë për Partinë Demokratike të Kosovës, për krijon e këtij subjekti politik më të madh aktualisht në vend, por Veseli ka thënë se kërkon një kundërkandidat dhe një gjë e tillë të jetë më demokratike, sipas insistimit të tij. Në studion e Infomagazinës do diskutojmë, do debatojmë për këtë çështje, për pikat më të forta të Veselit dhe pikat më dobta të tij, me Bajrush Morinën, analist politik nga kraji i Majt, themelues i portalit Bota Press. Zoti Morina, mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Dardan Islami, opinionist nga kraji i djathtë. Zoti Islami, mirë se erdhët. Zoti Morina, zoti Veseli ka formalizuar sot kandidaturën për krijon e Partisë Demokratike të Kosovës dhe ka shpalosur pikat kryesore. Si ju duk kjo konferencë fillimisht për ta dhënë mendimin parësor, po e quaj kështu? Zgjedhjet në Partinë Demokratike do të jenë një simulim ose një përpjekje për një makjazh demokratik
brenda kësaj partie politike, për shkak se Kadri Veseli është kryetari i Partisë Demokratike ende pa përfundu gara. Dhe Kadri Veseli në fakt ka qenë kryetari i Partisë Demokratike edhe në kohën sa ka qenë edhe vetë Hashim Thaçi. Në fakt, Kadri Veseli ka qenë eminenca gri e Partisë Demokratike dhe Hashim Thaçit, ka qenë njeriu i dytë, por herë njeriu më i fuqishëm në Partinë Demokratike. Ai do ta formalizoj zgjedhjen e tij me 7 maj, por që në fakt të gjithë e dinë se ai që tash është kryetari i Partisë Demokratike dhe është më së sigurt se në Partinë Demokratike nuk ka tash për tash emra të guximshëm ose nuk ka burra të guximshëm që i dalin. Ruaj këtë për pak më vonë, si duk konferenca dhe paraqitja e zotit Veseli, pikat më të rëndësishme që i shpalosi sot kur premtoi fitore të reja për partinë aktualisht më të madhe në vend dhe për insistimin e tij që të ketë një kundërkandidat në garën për krejun e partisë, gjë që nuk ka ndodhur shpeshherë në për subjekte tjera politike. Shihni, Kadri Veseli, pavarësisht faktit se ka qenë gjithmonë pjesë e Partisë Demokratike dhe suksesi i Partisë Demokratike i dedikohet edhe Kadri Veselit, edhe në kohën kur madje nuk ka qenë fare në strukturat e Partisë Demokratike, por që ka udhëhequr një institucion, nëse mund të them, ose një organizat që është shkri komplet në Partinë Demokratike, por që ka funksionuar për Partinë Demokratike dhe ka punuar për Partinë Demokratike. Tash zoti Veseli sigurisht se kërkon një demokraci të brendshme ose një përpjekje për të fut elemente demokracisë të brendshme. Ai kërkon një kundërkandidat, mirë po për mendimin tim për momentin nuk ka emra në Partinë Demokratike që marrin guximin politik që t'i kundërvihen Kadri Veselit për shkak se ai ose ajo që merr një guxim të tillë që në start e din se është i humbur. Në këtë drejtim unë mendoj se ja vlen, në fakt i takon kandidatit kryesor të Partisë Demokratike që të ftoj persona, individ, zyrtar të Partisë Demokratike për ta sfiduar atë, mirë po mendoj se kjo ftesë e zotit Kadri Veseli e bërë nga vetë ai është një lloj ftese ose në ftesë që mos provoni të garoni sepse unë jam fitues. Do t'ishte shumë më demokratike për mua sikur këtë ftesë ta bënte ndonjë nga nënkretarët e Partisë Demokratike, që ta ftonte antarësinë ose të ftonte edhe zyrtarët e Partisë Demokratike që të garojnë përballë Kadri Veselit. Ende nuk ka emra të tjerë, nuk dihet mbase edhe nënkretarët do marrin guxim. Nuk ka demokraci për shkak se vetë Kadri Veseli, që është kundërkandidat, kur fton dikën në duel, domethënë e fton eja se do të humbë. Do t'ishte shumë demokratike, sikur ndonjë nga nënkretarët e Partisë Demokratike ta bënte këtë ftesë për ta sfiduar zotin Kadri Veseli. Zoti Islami, a e fuqizon Partinë Demokratike të Kosovës ardhja e zotit Veseli në krye, duke e ditur që për një periudhë gjatë kohore Hashim Thaçi ka qenë i pakontestuar. Hashim Thaçi tani më është president i vendit dhe duket se zoti Veseli është kandidati më serioz dhe që ka më shumë të mbështetje. Marr parasysh po e quaj kështu intervistat dhe debatet e përditshme që i kemi bërë dhe pyetjet që ja kemi bërë zyrtarëve të Partisë Demokratike të Kosovës. Po gjithsesi, është shpresojmë gjithë për një demokraci në çdo parti. Tash që po e shohim si të nevojshme, një fazë që po të kalojmë, pra sidomos në Partinë Demokratike, një parti që është prapse megjithatë e para, dhe vazhdon të jetë në pushtet tash 8 vjet. Është e vërtetë atë që thotë që Hashim Thaçi ka qenë lider i pakontestueshëm, edhe është paksa edhe diskutabile tash se si domethënë votuest e Partisë Demokratike si do ta marrin këtë ndrim, kur dihet se ata kanë mbajtur fotografinë e Thaçit, e kanë dashur Thaçin si lider i pakontestueshëm. Tash vjen ky njeri që unë po du me besu që me gjithatë do të reformoj partinë, do të sjell mbase kuota 3, dim këtë vjetë si do të kalojmë. Do të ketë shumë arrestime, do të ketë shumë akt akuza, do të ketë shumë dridhje. Ju po thoni se zoti Veseli do e merr partinë me një periudhë goxha shumë të vështirë kur të funksionalizohet gjykata speciale dhe kur dalin të lashet mëdha. Mendoj që ai momentin që është në kyçin e politik ka qenë moment shumë i vështirë
edhe sidomos për te, për një njeri që ka qenë pra mrapa skenave, shumë i demonizum, sigur se shumë tjerë, po që në periudhë në parlament e pam që megjithatë ai e mbajti veten përveç rastit të mandarinës, mangësh mandarinën, unë nuk di në rast tjetër që ai ka thy të rregullorën aty. Pra është një sinjal që zoti Veseli ka një vizion, të cilën unë nuk e di personalisht, por ka një vizion, duket se ka një vizion për dallim prej tjerëve. Çka kisha dashur me ndëgju prej Kadri Veselit sot, po edhe prej të tjerëve, domethënë, liderëve të tjerë, është që ne të mësohemi, pra, jemi lodhë me ato, do të hapim punë, do të hapim fabrika, shteti nuk ka punë, nuk ka fabrika. E shteti krijon infrastrukturën ligjore për të hap fabrika i tjetëri që vjen. Pra, unë që ka du dëgjoj prej liderëve sot është, që të thotë, unë do ta luftoj korrupsionin. Si? Jo me fjalë. Si? Do ta caktoj një prokuror special, cili do t'ja lënë 3-4 varc ndërte, prokuror tjerë, të cilëve do t'i blindoj komplet, me makina, me zyre, me çka ka, 100 milion, 200 milion, 200 milion, budget. Këtë e pritni nga zoti Veseli? Tjetëne e pritni tjetë konkret? Unë e prit nga gjdo, po. E prit nga secili, po nuk e dëgjova. Atëherë unë do t'i marrë seriozisht. Këta njerëz do të thonë, kjo e pasja për ne. Derisa nuk ka një vullnet politik, që nuk po e dëgjoj, ende, për me kriju një gjykatë speciale, thash të blindu me le të kushton, sot kushton. Po të shohim që këta e kanë për ne. Mas 6 muaj ti ke drejt me shku me trokit në Dardan me thonë zotni i ke marrë kaq lekë, marrë kaq, sa njerëz që qove në burg, sa raste i ke. Që kjo është qasja që unë e kërkoj, tash për tash. Po, si duket thirrja e zotit Veseli për të pasur një kundër kandidat, për të futur me një garë reale, po i referohem deklaratës së tij të para disa ditëve, sot nuk e përmendi një gjë të tillë, tha se do jetë në krye të Partisë Demokratike të Kosovës për të shtuar ose për të rritur, për të bërë fitore të reja, për të antarësuar Kosovën në NATO dhe në Bashkimin Evropian, për ta çuar sa më shumë më tutje, për të qenë në balë të po e quaj kështu të luftës kundër korrupsionit dhe për kërkuar një zhvillim ekonomik të vendit. Është e vërtet dallimi, them, pse dallon ky prej tjerëve sot. Në një moment zdia ju kujtohet, para disa vjete ishte kur zotni Thaçi kishte lidh kumarit mirë me Erdoganin, zotni Veseli pa dalë me një shkrim shumë çuditshëm, i cili atëherë thoshte se rrugën ka Evropa, ka Gjermania, nuk do të lidha. Kjo t'jep një indikacion të mirë, shpresoj, që do të ketë në ndrim, pse mendoj se ky njeri është i rëndësishëm, edhe pse deri tash ka qenë kështu si ka qenë, pra me gjitha akuzat e demonizimit ky arriti në dalë. Kjo është një fshetësi të cilën... Ka qenë i demonizuar në mënyrë të padrejtë zoti Islami? Nuk e di atë padrejt apo të bedrejt do ta tregoj gjykata, unë nuk e di. Ideja se zoti Veseli shpeshherë në deklarata, kur flasim në deklarata politike zyrtarëve, shembull të Lidhjes Demokratike të Kosovës, para këtij koalicioni shpeshherë organizata shik akuzohen në fakt. Ne stravotojmë. Po, dhe një gjë e tillë u fashit, u shua dhe sikur u ndërtua një koalicion. Sigurisht. Pra nëse ky njeri ka arrit gjatë luftës me organizu shërbimin brenda ushtrisë, nuk është punë e lehtë, mas luftës, ne gjithmonë harrojmë, thëmë, kur e demonizojmë, e vrave këte, e bone këte. Ne harrojmë që Kosovës në atë kohë ka pas shumë probleme Kosovë. Po du me besu që a institucion ka bo një farë punët mirë, se sikur mësa kështë bo një punë të mirë, Amerikanë të Anglesë nuk e këshin lanë të qytetit. Shiku kam fjallën në këtë rast. Ka bo punë të mirë? Diçka pas ka bo. Një punë sigurisë pas ka dhonë një provim në vitin 99-2000, po shpesoj 2002, se për ndryshe nuk e këshin lanë me të qytetit. Pra, qka është zoti Veseli që dalon prej tjerve, që këtu e ka pozitive të unë, është se ky e ka një vi. Edhe asoj vije i kanë dejtë. Pra, ky e din ku i ka qadrat, nuk lëviz fort. Sot, në këtë situatë, cilën jemi të peshe Maqedoni interesant apo flasim, po e shën ndikimin rus aty. Po e shën ndikimin rus në gjithë Ballkanin, që tash sa vjet janë punu këto metodat e Putinit, jo rus, po flas pro Putini metodat, pro rus në rregull, pro Putin. Këtë frikson. Bën stilit të cilin e kemi në Kosovë, duhet me ju lut, shumë me ju falenderu, se ky rajon sot po kërcënohet. Lufta në Kaukaz është faktori i sigurisë zoti Veseli. Që aty po vi. Lufta në Kaukaz, ne shumë pak kemi informacion, po ky bën still kur është ndërtu para 15 vjetë nuk është bo as për Serbinë, nuk është bo as për Kosovën, as për rajonin. Qëllimi i kësaj baze ka qenë dhe mbetet bazë helikopterëve e cila do t'i patrolloj naftëcjellësit të cilët vinë nga Kaukazi. Kjo ka qenë pra qysh, atëherë këta kanë parapaqë që do të ketë naftëcjellësa do të vinë këneje, pra është punë policie me fjalë tjera.
Edhe sot, kur aliatët tonë, Amerika, është në hallë, vinë kërcënimet gjithmonë prej rusëve, prej armiqve tyne. Ata duhen me pas një njeri, 2 apo 3, një parti apo një qeveri, njerëz të cilët i rinë në vijë. Sot është moment ku demokracia dhe mund të i kalohet. Në disa momente, me rëndësi është siguria. Flas në këtë periudhë që po hymë. Unë mendoj që ky njeri e ka dhënë një provim, nuk e di se, po e ka dhënë një provim dikun tuk që ka pas përkrahjen dhe vazhdon ta ketë përkrahjen e aliatëve tonë. Zoti Islami thotë se zoti Veseli ka dhënë provimin. Nuk e di për cilën siguri po flet zoti Islami, po në vitin 2000, 2001, 2002 ka ndodhur vrasjet më të shumta dhe më të mëdha politike në Kosovë dhe nëse ju i përshkruani meritat për siguri, unë mendoj megjithatë se janë pikërisht këto vite që zotin Veseli e bëjnë një nga njerëzit e fuqishëm që ka përgjegjësi të zbardhë këto vrasje, nëse veç e ka pas sipas jush pushtetin e sigurisë. Pra nuk mund t'i atribuohen meritat në kohën në vitet kur kanë ndodhur vrasjet më të mëdha politike. Nuk thash. Prandaj ju thatë se në vitin 2000, 2001 zoti Veseli ka kontribuar shumë për sigurinë në Kosovë. Shërbimi informativ i Kosovës. Në këto vite kanë ndodhur vrasjet më të mëdha politike, kryesisht ndaj zyrtarëve oponent të Partisë Demokratike në atë kohë. Prandaj po them, për zotin Veseli, pikërisht kjo periudha që e kemi demonizuar si media, mbetet... Po e pranoni se e keni demonizuar? Po sigurisht, edhe unë personisht edhe media tjera dhe më sigurisht, sepse në fakt vetë qëndrimi i ti në nhije, ose qëndrimi i ti me pseudonim, e kemi njohër si Luli, se kemi njohër si Kadri Veseli. E kemi njohër si Kadri Veseli, po s'kemi shkruar për Kadri Veselin, kemi shkruar për shefin e shikut për Lulin. Pra, pikërisht kjo periudhë mbetet sfida me madhe e zotit Kadri Veseli përballë partnerit Lidhjes Demokratike që ta sqarojnë në fakt a është marrë me sigurinë dhe a mund të konsiderohet kushtimisht thënë fajtor për gjitha këto vrasje. Kjo ka mbet sfida edhe kjo ka mbet përgjegjësia që ende nuk e ka dhënë zoti Veseli, edhe pse ai ka qenë shumë i gatshëm dhe ka qenë shpreh disa herë gatishmërinë që të flas, kujtojmë debatet në kuvend kur thonte ta hetojmë shikun edhe të bëjmë gjitha këto vërmtari. Është në përgjegjësinë e zotit Veseli, madje ashton edhe fuqinë e tij politike, bën lider të përgjegjshëm nëse ai arrin që pikërisht këto vite dhe këto vrasje të zbardhë. Çka thash unë? Unë thash, në vitin 99, 2000, 2002, atë periudhë ka ndodhur shumë vrasje gjithsesi. Po nëse shërbimi informativ i Kosovës akuzohet edhe nuk kemi asnjë rast që lidh direkt strukturën deri tash po flas. Nuk flasim për akuza, flasim për përgjegjësi dhe për zbardhje. Përgjegjësi gjithsesi. Për zbardhje të vrasjes. Aty do të vim. Mirë po. Çka nëse shërbimi informativ i Kosovës nuk do të kishte atë botë 3-400, po supozojmë ka pas më shumë, nuk e di, të infiltruar në territorin e Kosovës. A do të kishim mujt na me përfundu edhe me 2000 vdekun, apo edhe me 5000 vdekun? Kjo është çështje hipotetike, ndoshta kishim mujt, po të mos ekzistonte fare, unë mendoj se ndoshta do të kishim fare vrasje. Pra ju mendoni që shiku ka po vrasjet, edhe kushte tjetër. Në asnjë mënyrë, Ju mendoni që 25 shërbime këtu, tu pa pas edhe udbën që kanë qarkullu, na s'pasemi pas edhe pas në shërbim. Jo, sigurisht kemi pas. Unë po flas për përgjegjësinë që zoti Veseli, si drejtues i një nga strukturave që është marrë me sigurinë Kosovë, i takon që të zbardhë këtë vrasje, sepse kështu merr merita edhe institucioni që ka, domethënë organizata që ka udhëheq, po dhe ai përgjegjës zoti Veseli vazhdimisht ka shpalosur gatishmëri për të hetuar këto. Nuk mjafton vetëm gatishmëria, një zbardhje, qoftë edhe një vrasje, nga strukturat, nga shërbimet e informimit të shikut. Mjafton. Kushdo qoftë që të është fajtor, nuk nënkupton se mund të jenë njerëzit e shikut fajtor, por nëse strukturat e shikut do të zbardhin spaku një vrasje politike të një zyrtarit Lidhjes Demokratike dhe do të adresojnë fajsin të kushdo qoftë, parti politike, individ apo zyrtar politik. Atëherë do të merrte meritat. Në kohën kur kjo mbetet mister, gjithmonë përgjegjësia shkon drejt për drejt. Do e përcjell zotin Veseli vazhdimisht kjo çështje e shërbimit informativ të Kosovës. Vetë institucionin, organizatën e shërbimit informativ të Kosovës ish. Po, çka po thot zotni Bajrushi këtu, më kuptoj edhe po pajtom, ky po kërkon domethënë një lloj lustrimi, një lloj hetimi. Që unë pajtohem plotësisht mirë po. Në raste të tilla, hetimet nuk mund bëhen vetëm për një shërbim. Nëse bëhen hetime, lustrime atëherë, duhet të ketë edhe për shërbime tjera që ka pasur edhe LTK-ja kujtojmë. Ka pasur ai tjetër sa për bëhet. Të gjitha shërbimet. E nëse bëhet një ligj
për lustrimin, atëherë jemi në rregull. Po nuk mundemi ne të kemi tash qasje selektive tipojt jo. Zotë Morina, mos ta ndalim këtë. Tashmë nuk mund të flasim për ish shefin e Shikut. Tashmë po flasim për kryetarin e arshëm të Partisë Demokratike. Jo, nuk dihet fakt. Nuk dihet më 7 maj do jetë gara. Unë është mendimi im, prandaj më ke thirrë me thënë mendimin tim. Ju thoni se është i pakontestuar. Mendoj se Kadri Veseli ka qenë, është dhe do të jetë kryetar i Partisë Demokratike edhe pas 7 majit kur parashihet marrë Koventa, për shkak se tash për tash në Partinë Demokratike janë krijuar rrethana të tilla që zotit Veseli i është ardhur posti në tavolinë. Në tavolinë, për shkak se zoti Veseli ka qenë zëvendës kryetar, madje është një nga postët që asnjë parti politike nuk e ka në strukturën e vet, të gjithë kanë nën kryetar, edhe Partia Demokratike ka nën kryetar, por zoti Veseli ka qenë zëvendës kryetar, pra ka qenë kryetar i zëvendës i kryetarit, që nën kupton se zoti Veseli, pavarësisht faktit që tenton të krijojë një demokraci ose të jap këtyre zgjedhjeve të jap një sharm të demokracisë, unë për momentin nuk po shoh njerëz të guximshëm ose njerëz të rebeluar. Thoni se nuk është PDK-ja në avantazh me subjekte tjera politike kur flasim për zgjedhjet të brendshme? A është në avantazh? Pikërisht pse është në avantazh? Jo, në avantazh në kuptimin e demokracisë brendshme, jo në avantazh pse është partia më e madhe. Jo, në avantazh të demokracisë, Partia Demokratike vazhdon, edhe të gjitha partitë, fatkeqësisht se fundi edhe Lidhja Demokratike, vazhdojnë të jenë parti të cilet nuk po kultivojnë dhe nuk kanë traditë të kundërkandidimit. Mos të harrojmë, Hashim Thaçi gjithmonë është zgjedhur me duartërkritje kryetari i Partisë Demokratike. Kadri Veseli si duket dëshiron ta ndrojë këtë metodë. Ai nuk don me duartërkritje të zgjidhet, ai don me vota dhe don me kundërkandidat. Qoftë edhe 2 vota nëse ka kundër, ai i jep kuptim demokracisë Partisë Demokratike dhe në farë mënyre e ndryshon imazhin e zgjedhjeve me duartërkritje. Mendoj se ka figura tjera në Partinë Demokratike të Kosovës që mund të jenë, që mund t'i prinë partisë, nuk po flasim për fuqi, po flasim për kapacitetet intelektuale politike. Shini, në Partinë Demokratike si parti më e madhe në vend, sigurisht se ka emra të përveçshëm, të cilët mund të marrin drejtimin, po për momentin Kadri Veseli mbetet kandidati i pakontestueshëm për drejtimin e Partisë Demokratike. Zoti Islami, mund në këtë pyetje ka emra të tjerë që mund t'i prinin në shembull Partisë Demokratike të Kosovës, në PDK ka emra të tjerë? Sigurisht se ka, po nuk e di që ka shpall kandidatura, askush ka shpall. Interesum, sa diun. Nuk guxojnë, është pak problem. Po, tash, nuk e guxojnë, atë nuk e dim, po nuk po më duket fort, pajtojmë Bajrush se para 10 vjetë më kujtohet, sa i bësha gazetar në Radio Sotel kemi qenë në Grand, kër e kam pas një konvent për të kaj, dhe ka qenë kështu zëtë Bajrush, ka qenë qesharake. Hashim Thaçi, ka qenë shumë, me gjitha nuk beshë këtë si progres. Këte që po përpiqet zotin Veseli që thëtë Bajrush mu duk ma demokratike, ma është diçka pozitive shofun, po edhe për parti tjera. Edhe kjo që më ndonë në skenën tonë politike, në gjitha parti tjera, mu është të më pëlqy se është një fazë në të cilën ne me dojë mos është dashur me kalu. Jo, kushtrim, ndoshta mund të gjenë një kandidat formal për t'i dalë për balë zotit Veseli, sa për t'a bërë procesin zgjedhor me kundërkandidat. Por ky do t'jetë kryesisht kundërkandidat formal, po them, për shkak se kanë qenë do zëra të rebeluar në Partinë Demokratike, siç ka qenë për shembull zoti Rexhepi, Bajram Rexhepi, i cili është përjashtuar nga ky proces, ka qenë zoti Qemal Mustafa nga Xhilani, i cili është ingranuar në pushtet, pra janë shuar ato mundësitë e rebelimit politik brenda Partisë Demokratike. Pse duhet të jetë rebelim për të kandiduar kundër, për të shpalosur një... Pse duhet të jetë rebelim? Mund të jetë një synim... Në kuptimin pozitiv, për shkak se çdo kush, çdo kandidat serioz, ose çdo antar i kryesisë, themi, i Partisë Demokratike, që do të marrë guximin ta sfidoj zotin Veseli, që në fillim humbjen e ka të sigurt, dhe dyta, edhe karrierën e tij tashme ka bukur shumë të dyshimt, sepse ti dalësh përballë Kadri Veselit, edhe të pësosh humbje prej Kadri Veselit, gjithë jetën ose gjithmonë do të jesh humbës.
Asnjë prej zyrtarëve të lartë Partisë Demokratike nuk e ka këtë guxim mi dalë përballë Kadri Veselit dhe me qenë humbës përballë Kadri Ka Veselit. pikë fort, zoti Veseli, raportin me ndërkombëtarët, po e quajmë për arsye se një pjesë shumë të rëndësishme në këtë konferencë për medie u akushtoi në marrëdhënieve me Bashkimin Evropian me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Veseli, duke që është njëri prej vetëm dhe aty në PDK i cili e ka mojt atë vithash, ato raporte prej kohëve të kalume, në opinion, lënë për shtypjen e një njeriu të besës, sa ose nuk e di do ta shohim. Po deri tash, për dallim prej zotit Thaçi, i cili ka ditë me të kafshu, me të çu me pi ujë, me të kypa pi ujë, kam përshtypjen që zoti Veseli e gëzon një autoritet më të mirë. Dhe po uroj, edhe pse nuk i bjen tash këtë rast, i bjen vetëvendosjes, të jemi të sinqert. Vetëvendosja është ajo që e nisi këtë proces të reformimit të brendshëm e demokracisë të brendshme, duhet një pranu. Po nuk pati kandidat për krejon e partisë, Visali Meri ishte i vetë. Në rregull, po atë po them, gjë që ishte e kritikuar. Pikërisht, po ishte një nismë. Ata e kanë nxjerrë një argument tjetër, si subjekt më i madh opozitar, pse të bëjmë një lojë formale, kanë thënë. Qartë. Kur e kemi të vendosur për një kështu. Unë po flas Kjo është ajo dilema. Pa ata fillun këtë proces iniciun edhe po më vjen mirë që zoti Veseli po përpiqet tash të vazhdoj edhe të thosh zoti Angren Kamën Zhak gjithë edhe të profilizohen këto parti një herë. Si në pushtet, si në opozici, se nëse ne do t'ju mëzje dhe prap do të martohet burri me burr, gruaja me gru. Do të profilizohen këto. Këto s'kanë qenë këto koalicione, asë në pozitë, asë në pozitë po shihen. Pozitë në qeveri nuk kemi të sukses, s'kemi në i dashnit vërtet. Dhe nëso në pozitë u pa që ka ndodhi, erdhë momenti, ai momenti, se gjithmonë do të vi ai momenti. Se ne mund dohemi 6 muaj kretë për kurrën, ai momenti, atë ja unë, aty do të bëhen belat. Kështu që unë po du me besu që këtë periudhë, këtë vit, këtë vit vështirë që e kemi paralajmëruar shumë herë, tash shfrytëzojmë për jo për zgjedhje si vjet, tash shfrytëzojmë për të reformuar vetveten partitë në vetit, bëhen gati, të kenë vizion, të kenë program qartë, të kryjnë këto punë që bën Ramushi me Limën, kush qysh çka do hesapet, të hyjmë, ta përfundojmë procesin e Hagës, e pse jo vitin tjetër dorë zotin Pranvera apo kur dush. Hymë zgjedhje, se që ka hije. E jo kështu cicmec momenti fundit, se s'na kanë treguar. Kur po nxjerr sipërfaqe vetvendosje të Partinë Demokratike të Kosovës, kur po thuhet ta ngrenë këmbën Zhak, po i referosh LDK-s në fakt që të merr. Gjithsesi, sidomos LDK-s. Po sa ç'është LDK-s? Pse po them LDK-s? Se në LDK kishte njerëz të rebelum. Në LDK po njerëz pak knoqën, mos përmend tash anë gjithë. Edhe mua vjen keq për ata njerëz që mbeten tash si zëra të humbur aty edhe. Unë parashë, lëvizet nëse kjo zgjatë ky vit e parashon që do të jetë i vështirë, unë parashë shumë transfera. Kam me qenë merkato krejtë si jetë. Kam me lëvizë, kam me posë lëvizë, kam me posë parti të reja besoj, edhe lista të reja dhe... Po, zëtë Morina? E rebelimit nuk e thash në kuptimin pejorativ. Rebelim më tepër në kuptimin e një fuqizimi brendshëm, debatit brendshëm kundërshtues brenda një partie politike. Prandaj kisha dashur që njerëz të tillë të rebeluar në kuptimin pozitiv të kishte edhe në Partinë Demokratike mendimin ndryshe siç ka edhe në Lidhjen Demokratike, kisha dashur edhe në gjitha partitë sepse kështu mendoj se japin demokracisë një kuptim të plotë. Por është LDK në avantazh kur flasim për demokracinë e brendshme, flasim për debatin e brendshëm në raport me parti tjera? Realisht është një hap përpara, për shkak se në Lidhjen Demokratike kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë njerëz të cilët janë pjesë e strukturave të Lidhjes Demokratike, janë deputet Lidhjes Demokratike, por që nuk i bindën gjithmonë diktatit të kreut të Lidhjes Demokratike ose strukturave të Lidhjes Demokratike. Diçka të tillë nuk po shoh te parti tjera. Unë nuk them se Lidhja Demokratike është partia më demokratike në vend, por do të doja që një demokraci të tillë, hajde mos ta përdorim fjalën rebelim, por një demokraci, një mendim ndryshe, pak më shumë njerëz, brenda edhe partive tjera do të ishte shumë edhe. Ajo që do të kisha shtu vetëm te çështja e relacionit të zotit Veseli me Lidhjen Demokratike. Unë mendoj se nëse Hashim Thaçi ka qenë partner i imponueshëm për Lidhjen Demokratike për të marrë pushtetin ose për të qenë pjesë e pushtetit, Kadri Veseli do të jetë partner i detyrueshëm për Lidhjen Demokratike për me vazhdu pushtetin. Se i detyrueshëm? I detyrueshëm sepse me Hashim Thaçin Lidhja Demokratike ka mund të bëjë një lloj dialogu, po jo kur si qysh. Me të kanë lidhë kontratën? Po, deri në lidhjet kontratës. Po, zoti Veseli është trashëgues i kontratës. Me zotin Veseli nuk ka kur si qysh. Me zotin Veseli Lidhja Demokratike ka dialogun merre ose leje.
nuk ka më, do më thënë, nuk e ka komoditetin e një aranxhimi tjetër për partneritet. Zoti Veseli ose do tjetë vazhdues i bashkëqeverisës me Lidhjen Demokratike, ose do të aprish koalicionin. Në kohën e bashkëbisedimit ose të përpjekjeve për koalicion me Hashim Thashin, ka mund të bëhen këto marrëveshje kur si ma jep këtë, ta jep këtë. Këto dy opcione që i nxjerrin sipërfaqe zoti Morina, mendoni se ka gjas, po që e kështu edhe konventa e 7 majit e Partisë Demokratike të Kosovës do jepet rëndësi të madhe qëndrimit kreu të ri të partisë, po që se do jetë zoti Veseli që me gjas. Pse po e shtoni këtë çështje? Po mirë, sepse do jetë gara me 7 maj, edhe ka kohë, gjithçka mund ndodh deri më 7 maj. Do jetë fokusi kryesor nëse zoti Veseli do vazhdoj, ose do të thotë që koalicioni duhet vazhdoj, ose koalicioni s'duhet vazhdoj? Tash, ka ty për du marrë. Në këtë vit dhe në këto momente, po i kthejmë prapë situatës. Situata ka ndru. Jemi të vetëdijshëm gjithë. Situata ka ndru. Si ka ndru? Si? Me lëvizjet ruse, me agresivitetin rus, me këto operacionet reja ushtarake, me reformim i hatoshëm jushtrisë ruse. Ushtria ruse sot i ka 70.000 airborne, pra parashutistë të cilë shënë pra aeroplanit me gjithë tenka. Edhe me cilët ata po llogarisin që me kap territorit të reja si që është Latvia të ato. Pra ata janë gati, kanë armatim, kanë edhe janë agresiv. Turku, edhe Turqia pra, edhe Rusia, ku po kapën, po bëhet bela, apo jo, u kapën në Rusi, edhe në Siri, u kapën në Kaukaz, pse mos kapën në Ballkan. Unë prapë thëmë, jemi fatlum që kemi një prezencë amerikane këtu, se për ndryshe, unë do të frikosha shumë. Se shikon në rastin e Maqedonisë, se shikon në rastin e Serbisë, mbrenda Serbisë, sot putinizmi është rrit, jo Serbia, mos ta fajsojmë Serbinë, mbrenda Serbisë është një vi, po flasim këtu, gjithmonë një vi, në Bosnë. Mirë, po pse po e nxjerrin sipërfaqe këtë faktorin e sigurisë, kur dihet që zoti Veseli nuk është kryeministri i vendit? Unë po flas për zotin Veseli. Po mirë, unë po flas, unë po flas që ndërkombëtarët miqton amerikanë sot dojnë me pas një njeri i cili nuk premton, nuk hap vend të punës, po i cili atë që e premton, ajo që i kërkohet nga ata, do të realizoj pik për pik. Dhe zoti Veseli është i tillë. Zoti Veseli në sytë të tyne, deri tash, flasim gjithmonë sipas rekordit i track record, ka qenë i mirë në këtë. Po të gjithë kanë qenë zoti Islami, dhe zoti Haçi ka qenë partner serioz, prandaj kanë shkruar marrëveshjet edhe zoti Mustafa vazhdojnë të jenë sepse ta tregoj një dallim, çfarë do të thonë. Dallimi mes të dashnit, që ke dëshirë, edhe mundësisë. Zoti Mustafa sot nuk ka fuqi politike, asë në Kosovë, as terren kërkon për me marrë një përgjithësi me amerikanëve të kryer me kikte. Ky zot një e ka. Për dallim prej Mustafës apo atij tjetrit. E ka pas edhe zoti Thaçi fundisht. E ka pas edhe zoti Thaçi, prandaj ky është vetëm pasues i një liderit, një partie më të madhe që ka sigurisht edhe përgjegjësinë më të madhe, por që ka edhe fuqinë politike. Unë nuk po e kontestoj fuqinë politike të zotit Veseli brenda Partisë Demokratike, natyrisht në rastin konkret, duke qenë partner i Lidhjes Demokratike, sigurisht se fuqia e tij politike do të jetë edhe në institucione. Por ajo që unë po dua të them është se gara ose demokracia e brendshme në Partinë Demokratike është më tepër një lloj simulimi për një demokraci. Por që në fakt nuk mund të flasim ende për një demokraci të brendshme në Partinë Demokratike përderisa pasues trashëgimtar i 99%. Zoti Islami po thotë ka ecur një hap para. Edhe unë mund të them se natyrisht se një parti që ka tashmë 17 vjet përvojë ose tradit, do të ishte absurde që të flasim për një parti të para 17 vjeteve. Është absurde të flasim edhe një parti para 5-6 vjeteve dhe do të ishte absurde sikur vetë zoti Veseli të mos kërkonte një ndryshim sado formal për të tregu se vërtet ai nuk është Hashim Thaçi, po është Kadri Veseli, prandaj kjo do të jetë edhe kërkesa dhe sfida e tij. Cila është pika më e fortë e Kadri Veselit, zoti Morina? Përvoja e tij. Gjeni një. Po, përvoja e tij në menaxhimin e Partisë Demokratike edhe nga prapaskena dhe ndërtimi i strukturave të ose implikimi, fuqizimi madje i bashkëpunëtorëve të tij të shikut në Partinë Demokratike e bën të pakontestueshëm për shkak se sot
Kjo është pikë e fortë. Është pikë e fortë. Organizative. Organizative, e menaxhon, e kontrollon zoti Veseli, e merr, e kupton dhe ka përvojën këtë drejtim, e din kush si merr frymë, cila deg, kush si frymon. Kjo e bën pa kontestueshëm, prandaj po them si lider tashëm Partisë Demokratike. Të shihni për shembull deputetët, pothuajse të gjithë bashkëpunëtorët e tij të ngushtë sot janë deputet në Partinë Demokratike ose janë anëtarë të kryesisë, të cilët sigurisht se e kanë partinë nën kontroll. Kjo nuk e ul demokracinë, nuk e bën Partinë Demokratike në kuptimin diktatorial, por thjesht Kadri Veselin e bën njëri të pakontestueshëm për kryetar të Partisë Demokratike. Kjo është pika e fortë e organizimit kur po flas, kur po analizon, po e quaj kështu. Zoti Morina, organizimin e Partisë Demokratike të Kosovës, profili i lartë edhe respekti i madh që e kanë zyrtarët nga PDK-ja, por edhe degët, po jo zoti Islami. Si duket unë ato detaje nuk I di, po megjithatë është organizativ, atë që thotë Bajrushi, pajtom, është tip organizativ, ka organizuar dhe shihet ajo. Jo vetëm partinë e vet, po edhe më gjatë, duket I ka duhet më gjata. Atë nuk e dyshojmë. Por jo vetëm partinë e vet, kjo. Po shumë e vërtetë. Po shumë e vërtetë. Po çka ka mund problem me zotin Veseli sot? Gjysën ja falim se kanë qenë situatat turbulente, e dim. Po unë mas 7 majit pres nga zotin Veseli në seancën e parë apo dytë apo tretë, sa para të punë, me dalë edhe me sekretar parlamentit po flasësh, me bo ligjin antimafia, ligjin e konfiskimit. Këto janë ligje që I vyjnë sot Kosovës. Unë jam këto interesuar personalisht, nuk jam interesuar në konventat e partive, jam interesuar në Kadri Veselin, kryetari I parlamentit Kosovës, derisa është, me një qetësi tash relative, është një farë qetësie për shkak se si kryetari I Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe sekretari I Partisë me dalë dhe me thonë, burra, kjo punë mbaroi. Është ky ligj, çoni dorën, është ky ligj, çoni dorën, është ligj antimafia, është ligj konfiskimit, ja do të thotë që ka këtë Evropa. Dhe kjo na ofron neve me do mos ani hap përpara Evropës. Pra këtu janë shpresat edhe kërkesat e mia nga ky person, ne do të jemi në këtë studio besoj prapë pas një muaji 2-3 edhe do t'i shohim rezultatet, shpresoj që do të jemi instantët. Dhe lidhem pak te ky, po pajtohem plotësisht se vërtet era po pajtohemi Bajrushun e tim, jeni me Bajrush. Është një lloj demokracie dhe atëherë kur pajtohemi. Jo, është vërtet që Kadri Veseli megjithatë është dorë zgjatur edhe të partitë të tjera dhe ka ndikim. Të cilat? Po thuhet të gjithë përveç Lidhjes Demokratike. Të marr shembull. A je sigurt? Ndoshta, nuk po them, por sidomos te partitë e tjera opozitare, ne e kemi vrejtë edhe gjatë drejtimit të seancave të kuvendit, ka qenë për dallim nga të tjerët, ka qenë zyrtari më I lartë I kuvendit, edhe përfaqësuesi I institucioneve të vendit, që gjithmonë ka bërë përpjekje deri në eksplodim nganjëherë lapsus lingua, që të ofroj të jap mundësi opozitës edhe për debatet brendshme. Mendoj se krahasu me zotin Faqi. Avërsi zoti Veseli ka avërsi edhe ka ndikim të vetëvendosja shembull? Është të gjithë, edhe të vetëvendosja edhe të leonca sidomos, edhe të nisma, sepse ne kemi pa reflektimet sidomos kohëve të fundit edhe të zotit Jakub Krasniqi, po të tjerëve. Për dallim nga zoti Thaçi, I cili gjatë qeverisjes së tij krijoi një lloj aversioni te këto parti opozitare, zoti Veseli, pikrisht për faktin se ende nuk ka mëkate kushtimisht thënë të qeverisjes vendit, është njeriu më I pranueshëm te partitë opozitare dhe është njeriu që mund të ketë ndikim te këto parti. Prandaj po them, në rasti I Lidhjes Demokratike, zoti Kadri Veseli nuk është partner I imponueshëm, siç ka qenë Thaçi, por është partner I detyrueshëm nëse dëshirojnë me vazhdu koalicionin, sepse zoti Veseli megjithatë konsideroj se ka dhe mban relacione të një partneriteti normal, një lideri tashëm të një partije më të madhe në vend, edhe me partitë. Dhe ai mund të krijoj, nuk është më si Hashim Thaçi, I cili pa të shkëput të gjitha relacionet dhe dialogjet me partitë e tjera, por ky megjithatë është njeri I përshtatshëm, I mundshëm që të krijojë dialog madje edhe për koalicion me gjitha partitë e tjera politike. Mbase do gjej zoti Veseli edhe një partner të ardhshëm strategjik, marr parasysh qëndrimet fundit, po e shoh kështu ndarjes së kësaj opozite të bashkuar që ekzistonte për një 7 muaj. Nëse shikon metodat dhe profilizimi I partive politike, LDK-ja në të ardhmen, ndoshta jo me PDK-n, por duke kërkuar një partner tjetër. Nuk I dim, po unë I di një gjë për zotin Veseli, mos I po bisedojmë. Unë kam përshtypje që ky tip I njeriut, ky tip I politikanit, atë që do të është organizator, ky tip njeri I shërbimeve, me atë eksperiencë, ky tip nuk shkon kuturu. Ky tip është njeri që planifikon.
planifikon detajisht, çdo detaj, e pastaj i futet punës. E tash, diçka mund ndodh, po ti je i përgatitur. Kjo e dallon, kam në përshtypjen, zotin Veseli, po jo vetëm zotin Veseli, po edhe zotin Thaçi. Nëse na ka shit mendon herë që po di krejt, zotin Thaçi ka pasur një strukturë komplet mazveti, e cila e ka bote, e ka qitur para. Por që zoti Thaçi ka qenë i mendshëm i forti, pse ka pas informacionin, ka pas strukturën mbrapa. Ndallim prej zotit Thaçi, zoti Veseli është ai vet, pra. Edhe mendoj atë po pajtohem, atë po uroj që të filloj një fillim i ri. Jo vetëm për Partinë Demokratike, jo vetëm për gjithë ne, për Kosovën, të fillojmë dika nga e marra se deri këtu peshojmë që s'na ka jetë sport. Edhe komunikimi me opozitën do jetë ndryshe nëse i referohemi qëndrimet deri tani me pa. Eksperienca e njerëzve që kanë pas me zotin Thaçi edhe Veseli është e qartë. Gjithmonë preferojnë me bëni marrëdhënie me zotin Veseli më shumë se me zotin Thaçi. Kjo shumë e vërtet, prandaj ju po dilni aty ku unë e thash. Po pajtoheni me mua se zoti Veseli është kryetari i Partisë Demokratike edhe para 7 muajit. Është kryetar i plot fuqishëm, është i pakontestueshëm. Sidomos këto vjet të fundit, po pajtohemi. Po nuk u pajtua zoti Islami kur folën për ndikimin e zotit Veseli në subjekte tjera politike. Ju tha se mund ta ketë edhe në LDK. Jo, nuk e di tash. Unë në subjekte fola jo vetëm në subjekte, unë thash për te partisë ti, pra edhe jo vetëm subjekte politike, po edhe në gjëra tjera. Nuk e përjashtoj mundsinë. Me autoritet dhe me ndikim. Vetëm nuk e përjashtoj mundsinë që zoti Veseli të ketë edhe ndonjë element brenda Ligjit Demokratike. Nuk e përjashtoj mundsinë. Unë spaku nuk kam një ori, po kjo nuk do të thotë se nuk ka. Por, ajo që po e përsëris, ndasha është vërtet që zoti Veseli për momentin është si lider i arshëm i Partisë Demokratike, edhe si lider i tashëm i Partisë Demokratike, është person me i pranueshëm të partitë opozitare. Po, edhe për ta zgjidhur një krizë politike? Sigurisht edhe për ta zgjidhur do t'jetë zoti Kadri Veseli, i cili në momentet e caktuara, qoftë edhe si kryetar Kuvendi, po edhe i Partisë Demokratike, i cili do ta marrë përpjekjen për ta zbutur situatën politike dhe krahasuar me zotin Thaçi, Kadri Veseli megjithatë e ka mundësinë më të shumë për të bërë diçka në këtë drejtim. Se çfarë do të bëhet të ta shohim, por fakti që ai nuk ka kushtimisht me kate të menaxhimit ose të keq menaxhimit të vendit deri më tash, edhe pse ka qëndruar në hije, atë e bën më të pranueshëm te partitë opozitare, e bën edhe te vetvendosja, e sidomos te aleanca dhe te Po nuk mora komentin nga zoti Morina për atë çfarë ju e përmendët më herët, për proceset e rënda, fakt që e presin Kosovën nga shtatori e tutje, mbase nisin arrestimet, gjithsesi rifunksionalizohet, sepse nuk rifunksionalizohet gjykata speciale dhe zoti Veseli do i pri Partisë Demokratike të Kosovës, partia që ka më shumë ti komandant në radhë veta. Ndoshta dhe kjo është arsyeja pse pikërisht zoti Veseli duhet të vijë në krye të Partisë Demokratike, sepse për shkak se gjykata speciale kryesisht do ta atakoj Partinë Demokratike dhe një lider i fortë që ka partinë nën kontroll, nënkupton edhe rujtjen e sigurisë brendshme, sepse një eskalim i situatës nga një parti më e madhe në vend, sigurisht se rrezikon sigurinë jo vetëm në vend, por edhe në rajon. Zoti Veseli do ta ketë përgjegjësinë që ta marrë nën kontroll edhe Partinë Demokratike, edhe elementet e frustruara ose elementet ekstreme të Partisë Demokratike, të cilët do të përballen nesër me arrestime të njerëzve të mëdhenj nga kjo parti. Jemi në 50 sekondat e fundit të emisionit, ishte interesante, po e quaj kështu kjo konferencë, sepse zoti Veseli tha se do jem shumë më i hapur për mediat, ndërkohë që nuk pranoi pyetje nga gazetarët në këtë konferencë ku disi. Alisi kesh po thu. Jo, po ure prapë për një fillim të mbar, edhe prapë atë që pajtohemi këtë herë, s'po përlami, megjithatë është një tip stabil. Unë mendoj që sot kemi nevojë për tipa stabil politik, se në raport me mediat, mos ta harrojmë atë syrin. Pia çojmë se lamin çfarë. Prandaj, jo, unë e kisha këshilluar zotin Veseli që vërtet pranë vetes ta ketë një njerëz me përvojë në media, sepse ai deri më tash megjithatë nuk ka pas një relacion aq të mirë me mediume, kujtojmë intervistat në RTK, pastaj intervistat e tij të inqezuara, e Jot Live etj. Edhe ikja sot nga debati me gazetar, i nevojitet ai që ta ketë një këshilltar i cili brenda është edhe eksponent i Partisë Demokratike, por që ka përvojë sidomos në relacion me media. Mendoj se do ja mbyllësh syrin zotit Veseli. Nuk
kisha dash që zoti Veseli në komunikimin e arshëm drejt për drejt në çdo lloj televizioni, përfshirë edhe atë publik që me moderatorit janë mbyll synin. Edhe për fund kisha dash që edhe ne, edhe Islami dhe ne si gazetar shkoni më shpesh në Dugagjen edhe në Katon se merrni ajër pastër oksigjen. Në Dugagjen? Po, në Dugagjen, te ura fshajt. Do të shkoj. Nuk e kuptova cilën arsye potencove këtu, mbase i dha një propozim zotit Veseli ta vizitoj Dugagjenin. Faleminderit ju, zoti Morina. Për neve treve. Jo, na zot, ju ngor pesh për të dëgjuani të ishullë. Po, zoti Islami, zoti Morina, faleminderit shumë. Atëherë ta mbyllum edicionin e sotëm të Info Magazinës. Ju ftoj të qëndroni më tutje me programin e Klan Kosovës, ne takohemi nesër. Në fakt takohemi të hënën 17:30 për arsye se sot është e premte. Weekend këndshëm.